ceva. Mirdita. Mirdita, bre. Po që ke një bomë, në kështë orë. Që ke një mërë e shëndur? Po që ke një bomë, në vesë vëllaj, që kështë orë, që s'pjë dhije në të farë këpunca, që ke një asfalt, asfalt kërkona? Në atë gjithë kërpo vina për shkullës, dhe që për kohë asfalt kërkoski? Kohë që pas ke të bojë? Oj, Lullë! Lullë! Erdhët mija për shkullë këpunca të vesë, dhe që pas kam. Ane? Qysh bre, ane e që me bo? Qysh bre, që me bo, le jashtë? Ej! Qu së bo buka, qu? Qu more se qa ke kjo puna jo të flaj ditën, flaj natën do me metë, rot! Qu se s'di të mërë më qu? Shika prejkë si të ure... Sa më ora? Ora 4! Ku he drekës a pëllë atë, po më një që të thëmë? Hej! Qa? A mi shti më ratë mi mrana se vola kia në orëthim? Qysh? A mi shti të mi mrana se e kumë lonë një ashtë atje se në orëthim? Aaaa! Fëmi në kërë lonë një ashtë, a? Po në qysh që e dite? Po? Ku e që tri orë? Po në sinirit veta, thash e rratë mi a pishko dhe i pas kanë këpucat me lëtë qa me botha e lej për jashtë. Po mare këpucat, ku më thonë një lej për jashtë jo fëmi në oj, oj gjysë? Po thash qajën shukon fëmija s'por një në në rahat ku thash qaj ka gjithë. Po jashtë janë mëre? O, ku për muaj buzda uaj ka në dërë si një jashtë. O, mire, o, në më mëri. Gjeni mërë vëja. O, ku paj baba ju me bodalëm ju ka në mërë jashtë. Ine, ine vrena, ine vrena, ine vrena. Pune keshe një një ndonë t'ju, mira, o, në mira. Esni, esni, te ka fëturë, esni, esni, esni.